me ngjarje të cilat duhet na shqetësojnë apo kemi egzagerim të tyre. Të gjitha institucionet kanë vepruar në kohët e siç duhet dhe ky është një lajm i mirë për të gjithë. Nga ana tjetër, unë dua t'ju konfirmoj që ne jemi të përgjegjshëm edhe shumë serioz në trajtimin e ngjarjes së fundit të Gramshit, e kanë fjalën. Ashtu si kundër, duhet se cili për nesh të ruhet edhe nga egzagerimet apo nga le temi spekulimet mediatike apo politike të ngjarjeve të tjera, të cilat edhe mund të quhen në disa raste edhe mund të mos quhen ngjarje, sepse nuk është era e parë që turist apo vendas apo të huaj kanë kuriozitet të fotografojnë sajte të vjetra të industrisë ushtarake apo të zonave ushtarake. Duhet sqaruar që ka disa nivele klasifikimi të pronave të ushtrisë apo të bazave të ushtrisë apo të ish industrisë ushtarake në vendin tonë. Pa dyshim që ato që janë të klasifikuara nuk është e letë, madje është e pamundur të aksesohen dhe të depërtohet brenda tyre, por nga ana tjetër kemi edhe shumë sajte të tjera ushtarake apo të që i kam përkitur dikur industrisë ushtarake, të cilat janë të vizitueshme, por natyrisht për sa kohë që janë në administrim të forcave të armatosura, vizita tyre mund të bëhet qoftë për vendas, qoftë për të huaj vetëm me lejë. Duhet të thënë që ky është rasti i tre uzinave tona, uzina mekanike Gramshit, uzina e lëndëve plase të Mjekësit dhe uzina dhe kombinati mekanik i Poliçanit. Ne nuk kemi sot industri ushtarake, ato nuk janë aktive në kuptimin e aktivitetit të tyre thelbësor. Konkretisht Gramshi ka qenë një uzinë prodhimit të armëve, sot nuk prodhohen më armë prej po thuaj 30 vitesh. Ka aktivitet sporadik të demontimit të armëve të ndryshme, këtu kemi një bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Brendshme ku demontohen her pasere armë të cilat sekuestrohen nga operacionet ndryshme të policisë së shtetit. Operacionet, aktivitet demontimi do të thotë thjesht shkatrimi apo thyerja e tyre dhe pastaj çuarja për skrap i këtyre armëve. Aktiviteti fundit ka qenë vitin e kaluar, së shpejti do të kemi përsëri një parti armësh të leta të marra nga ministria nga policia e shtetit që do të demontohen. Po ky nuk është aktiviteti, si më thënë, i vërteti i uzinës të Gramshit i para viteve 90. Në vitin 92 ka pushuar së funksionuar si uzinë. E njëta gjë është dhe për kombinatin mekanik të Poliçanit. Në Mjekës, në uzinë e lëndëve plase, aty nuk prodhohen me lëndë plase, por asgjësohen në mënyrë industriale lëndë plase të ndryshme, me një sasi modeste do të e unë, ka një aktivitet të vazhdueshëm. Janë SHA, vazhdojnë të ruhen nga forcat, nga personeli ushtarak i forcave të armatosura, por aty nuk ka, si më thënë, aktivitet ushtarak, të industrisë ushtarake të mirë fillë. Gjithsesi, kjo nuk e relativizon as pak ngjarjen e fundit në Gramsh, për të cilën besoj do t'jap më shumë detajet e curisë e timit edhe Ministri Çuçi, nuk e relativizon, sepse aty kemi të bëjmë me një grup të huajsh, të cilët as nuk kanë tentuar që ta vizitojnë atë zonë ushtarake me lejë si pas procedurës, por jo vetëm kaqë, kanë tentuar të hynë në të, njeri për e tyre ka kapërcyer rrethimin, dhe kur është ndaluar nga personeli ushtarak, nga dy ushtarakët tanë, ka reaguar në mënyrë të dhunshme. Pra, sado që unë sola një pasqyrë të vëna kanë fotografuar, apo tentuar fotografuar në Gramsh, por nga ana tjetër mund të ketë patur edhe synim për të për shembull devijuar vëmendjen nga një skenar tjetër. Ne jetojmë në një kohë të prishjes së ekuilibrave gjeopolitik, kështu që çdo ngjarje meriton ta shohim edhe jo vetëm drejt për së drejti siç duket, por edhe në mënyrë të tërthort. Kemi agjencitë e inteligjencës, të sigurisë dhe mbrojtjes, kemi shërbimin informativ shtetëror, policinë e shtetit, drejtorinë e antiterrorit dhe shumë struktura të tjera, të cilat
përpunojnë çdo informacion edhe në këndvështrimin apo në kontekstin e ngjarjeve të fundit, prishjes së ekuilibrave, sidomos pikërisht pas agresionit rus në Ukrainë. Ne jetojmë në një rajon delikat, rajoni i Ballkanit është kompleks. Jemi në një rrugëtim drejt antarësimit në strukturat euroatlantike, por jo të gjitha shtetet kanë të njëjtën agjend qartësisht. Shqipëria është është me të vërtet kampioni në Ballkanin Perëndimor sa i përket qartësisë në orientimin e vet perëndimor, por ky nuk është rasti për të gjitha shtetet e tjera. Pra, jemi të brisht si rajon, ndaj dhe kjo na bën dy herë më të vëmendshëm ndaj çdo fenomeni. Së pari njëherë fakti që objekti është deklasifikuar nuk do të thotë që mund të hyjë kushdo pa marrë leje. Po ashtu është e vërtet që nëse kërkon leje dhe ndjek një procedurë e cila është e mirë përcaktuar rregulloren tonë, vendas apo të huaj mund t'i vizitojnë për të shuar kuriozitetin e tyre këto sajte, pra këto zona ku dikur gjatë luftës ftohtë, siç tha ministri, është zhvilluar një industri e caktuar ushtarake. Pra në këtë kuptim nuk përbën cënim të sigurisë kombëtare, por ama përbën cënim të rregullores tonë. Ka thyer këtë herë, pra është thyer rregulloria dhe për më tepër se kaq, siç tha ministri, kemi ushtrin dhune ndaj personave në detyrë, me uniformë madje. Dy efektiv të forcave të armatosura, të cilët ruanin objektin, padyshim objekti se nuk është i klasifikuar, nuk do të thotë se nuk duhet ruhet, aty ka vlera materiale të cilat ruhen. Ne kemi qindra, më shumë se 1000 prona në gjithë Shqipërinë, shumë prej tyre pa aktivitet, jashtë planit prapjes, si që quhet, se tani jeni familiarizuar dhe me këtë temë, por që gjithsesi minimalisht ka llaçetulla, si më thën, të cilat përbëjnë vlera materiale dhe duhen ruajtur. Për më tepër te uzina e Gramshit. Pra, kemi të bëjmë në ndryshim nga po themi Poliçani, rasti i çekëve në Poliçan apo shumë raste të tjera më parë, kemi pothuajse çdo javë informacione për turistë që tentojnë të fotografojnë apo të afrohen objekteve të vjetra. Në këtë rast kemi agresion, kemi dhunë ndaj personelit në uniformë, minimalisht. Maksimalisht, unë nuk mund të spekuloj, nuk mund të aludoj, nuk më lejohet, madje nuk na lejohet, edhe ju nuk lejohet, që të mos presim zbardhjen e ngjarjes. Ngjarja është në hetim, duhet presim rezultatet e hetimeve, por ama të gjithë skenaret e mundshëm ne i mendojmë. Mund të jetë edhe një tentativë për të fshehur një skenar tjetër. Mos harojmë që para pak javësh ne u përballëm me një sulm kibernetik, i cili ishte serios, edhe që në bashkëpunim me partnerët, siç e tha ministri, u arrit që të tekalohet, si më thonë, të rikuperohet. Por të gjitha ngjarjet ne i shohim në mënyrë të lidhur njëra me tjetrën. Të lidhur. Jo, nuk na rezulton që këta shtetas të kenë aplikuar apo marrë leje edhe herën e kaluar, apo kurdo që mund të kenë qenë në vendin tonë, por gjithsesi le të presim zbardhjen e ngjarjes dhe hetimin e plot. Siç e thatë Agjencia e Inteligjencës e Sigurisë dhe Mbrojtjes, kryen aktivitetin në varësinë e Ministrit të Mbrojtjes, pa dyshim që her pas here vazhdimisht ne mbledhim informacione të cilat analizohen edhe për cilat sinjalizohet Ministri i Mbrojtjes, Kryeministri edhe Presidenti i Republikës, nuk mund të konfirmoj për ngjarje të cilat mund të ndahen me publikun tani. Por nga ana tjetër, kjo fjali nuk duhet lexuar si shkak për të shqetësuar se diçka po ndodh, por po fshihet. Asë këtë nuk mund të them. Është aktiviteti i përditshëm, ne vëzhgojmë jo vetëm shtetas rusa apo Ukrajinas, por të gjitha ta që i afrohen apo në një farë mënyre thyen regullat e funksionimit apo të regulore të forcave të armatosura.